Kjo autostrad ka kushtuar rreth 60 milion euro. Është 24.5 kilometra. Jep mundësi për një shpejtësi lëvizje. 120 km në orë, shkurton në mënyrën më të ndjeshme distancën midis Vlorës dhe Levanit, Vlorës, Fierit dhe Tiranës. Autostrada ka 2 ura me një gjatësi të përbashkët mbi 515 metër. Kostoja e saj është 2.25 milion euro për kilometër. Kjo është një ndër kostot më të leverdishme në rajon dhe më gjërë. Kjo mazhorancë, kjo qeverisje, ka vendosur Vlorën dhe Shqiprinë në pozicionet më të larta përsa i përket tërheqjes së turistëve nga rajoni dhe mbar bota. Çdo ditë, siç konstatoni, Shqipëria ndryshon dhe afrohet me projektin që kanë në mendje shqiptar për te. Sot ne inauguruam këtë autostradë, ndër më të bukurat në rajon dhe me gjërë, në harkun kohor një avor. Ne do të inaugurojmë së bashku rrugën Levan Dams, e cila përbën dhe ajo një nga rrugët më të bukura, përbën dhe ajo një nga arterjet më etike për vendin. Mbasi, nga fundi këtij vitit, ajo do lidh Levanin me Tepelenën dhe do shkurtoj në mënyrën më të ndjeshme distancën Gjirokastër Tiranë dhe Tepelenë Tiranë. Këto arritje të mbarë qytetarëve shqiptarë, këtë besim të madh që ka krijuar Shqipëria në Europë dhe në botë tek investitorët. Mos harroni se 20 vjet më parë ne ishim vendi investimeve tuaja të ndaluara me kushtetutë. Kurse sot, qëndrojmë në krye të botës për investimet tuaja për frymë dhe ato vinë gjithë një rritje. Një psikologji e të shkurës i kërcënon investitor të huaj dhe investimet. Këdo ditë, Zoti Rama, një lojë si kur të betojnë kushtetutën e 76-ës, u thot investitorve të huaj se do t'u marrë këte, se do t'u anulloj atë, se s'do pranoj këte koncesion, se s'do pranoj atë marrëveshje. Kjo nuk ndodhë kundë Europë. Kjo nuk ndodhë dhe si vend të lirë. Kjo ndodhë vetëm me këte opozit, e cila ka në mënyrë të pa diskutueshme reminiscenca të një mentaliteti të vjetër dhe të pa pranueshëm. Ndaj dhe këtu nga Vlora, do të bëjë thirrje investitorve nga rajoni. Projektet tuaja, ëndrat tuaja dhe marrin atë si shkallën më të madhe të besimit. Ne kemi nevojë, siç ka zogu për ajrin, për investime dhe investor të huaj në mënyrë që të kapim kohën e humbur, në mënyrë që ta vendosim Shqipërinë në grupin e vendeve të zhvilluara.